por ne nuk mund të shkojmë në protesta dhe nuk mund të nxjerrim njerëzit në rrugë nëse ne nuk i bindim njerëzit që i kemi zhvilluar të gjitha etapat dhe që kemi ndjekur të gjitha rrugët demokratike dhe ligjore për t'u treguar shqiptarve që problemi nuk është opozita. Tarat e Lëvizjes Socialiste për Integrim respektojnë Kushtetutën e Republikës Shqipërisë, e cila është miratuar me 140 vota dhe me bekimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, që do të thotë që në intervist kandidatët për prokurorët përgjithshëm i merë vetëm këshilli i lartë i prokurorisë, nuk i merë Ulsi Manja. Në qo se Ulsi Manja do të zgjidhet kryetar i këshillit të lartë prokurorisë, ne jemi shumë dakord, por kur të zgjidhet, nuk e ka zgjidhur njëri atë. As atë, as kush është atje ke Komisioni i Ligjeve, më falni se nuk kam asgjë për kolegët, po nuk janë. Ai është Komisioni i Ligjeve. Komisioni i Ligjeve nuk mund të marrë kur atributet e këshillit lartë prokurorisë. Nëse Komisioni i Ligjeve, përfaqësuesit e Partisë Socialiste, janë këshilli i lartë i prokurorisë, atëherë nuk më mbetet gjë tjetër, vetëm them që Shqipëria është kthyer në diktaturë. Nuk mund të them diktaturë komuniste, por është kthyer në diktaturë kriminale, e cila nuk është gjë tjetër, vetëse ata persona që janë atje, janë persona të cilët kanë marrë mandatet e deputetit me paratë e drogës dhe të krimit organizuar.